Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe jemi në këtë pjesë të fundit. Historia vjen nga qyteti Pogradecit. Driola Kumria, nëna e dy fëmijëve, do të rrëfej live në këtë studio jetën e saj. Por fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Driola Kumria u njohë me Arben Mukën, ndërsa punonte në një fabrik fasonerie në vitin 2007. Ata vendosën të lidhni kuror, ndërsa në vitin 2008 shpërngule nga Korça drejt Pogradecit. Kur djali i parë Sindriti vjen në jetë, Arben imigron në Greqi dhe qëndron atje për afro 2 vite. Ishte momenti kur marrëdhënia mes çiftit filloi të mos ishte më e njëjta, kur Arbeni arrestohet nga policia me drogë dhe dënohet me 2 vite burg. Driola, duke menduar se Arbeni ishte dënuar shumë vite, vendos të krijojë një tjetër familje. Ajo nis bashkëtesën me një tjetër person, pa e ditur se Arbeni doli nga burgu dhe mëson këtë të vërtetë të hidhur. Vajza që ai kishte dashuruar nuk e kishte pritur. Arbeni nuk e ka përdin dot këtë gjë, ndaj bie në depresion. Por për Driolën kishte nisur një tjetër kapitull, vështirësi edhe dhune. Sokoli, me të cilin ajo bashkëtonte dhe kishin edhe një djalë, ishte xheloz dhe konsumonte alkol. Në këto kushte, Driola vendos të divorcohet me të dhe largohet nga Pogradeci bashkë me dy djemtë të saj, drejt Korçës, atje ku merr një shtëpi me qira. Për Driolën jetesa ishte e vështirë. Ajo ishte e vetme dhe nuk ishte mundësi për të ushqyer fëmijët. Vendos që djalin e vogël Eduardin, që ishte 2 vjeç, ta çojë në institucionin Shtëpia e Luleve të Vogla në Korçë, pasi atje mund të ushqehej. Sokoli kërcënon me jetë Driolën, duke ushtruar edhe dhunë fizike ndaj saj. Djali Eduardi qëndron rreth 2 vjet në këtë institucion shtetëror dhe më pas Driola e rimer. Gjykata i jep urdhër mbrojtje, ndërsa Driola kurohet pasi dhunohet fizikisht nga Sokoli. Ndërkaq, një vit më parë bashkëshorti i saj i parë, Arben Muka, var vete në qelinë e burgut të Peqinit në dhjetor të vitit 2018. Historia u ndal aty nga nisi. Driola pati një fat të trisht. Bashkëshorti i saj i parë nuk jeton më, ndërsa bashkëjetuesi Sokoli vazhdon ta kërcënoj me jetë nënën e dy fëmijëve. Me mua në studio, Driola Kumria. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Mirëmbrëma. Do rrëfeni sot jetën tuaj, atë që keni kaluar dhe atë që po kaloni momentalisht. Një jetë të vështirë. Që ku ka marrë udhëmbrojtës nga policia, Sokoli ka përdorur shumë kërcënime në anë të telefonit. Ju themi dhe njëherë mirëmbrëma të ftuarve, specialistëve, avokatit Eduard Mullara, i cili është mbrëmin e sotme në këtë studio, edhe për historinë tuaj, por dhe psikologja Ana Hotaj. Mirëmbrëma Ana. Faleminderit. Do jemi bashkë sot me këtë histori vërtet të trisht dhe të dhimbshme. Ju përpara se të hynit në këtë transmetim keni folur gjatë me zonjën. Po, kam folur gjatë me zonjën, jam njohur me rastin, me situatën në cilën ndodhen fëmijët. I ketë takuar dhe fëmijët pasi ndodhen në ambientet e raportit. Do të kemi pas pak në një lidhje direkte me gazetarën tonë Ledina Jakimi, por dhe ju do jepni komentin tuaj. Patjetër. Atëre, Driola, në vitin 2007 u martove me zotrin që quhet Arben Muka. Po. Solleni jetë një fëmijë, Sindriti. Në vitin 2010 Arbeni arrestohet nga policia. Po, edhe ju në burg. Edhe më pas ka bërë dhe një vetvrasje. Po, vetvrasje. Dhe ju nisni bashkëtesën me Sokolin. Me Sokol Çelin. Çfarë viti nis bashkëtesa me Sokolin? Kam qenë në vitin 2010, kështu ka qenë. Mbas vdekjes të tjatit Sindritit, më kanë lidhur me Sokolin me mbërësëri. Ky Sokoli banon në Zagorçan të Pogradecit. Edhe pa në 2013 lindi Eduardi. U bore nën për herë të dytë. Po, për herë Eduardi. Të dytë. Eduardi. Po. Që ku linda fëmijën e vogël, deri sot, aji nuk i ka dhenë asë një mundësi djalit të vogël. Nuk i ka dhenë asë një para, asë një gjëfare, iqë. Sa vite jetuat bashkë me Sokolin? Jetuam ja 3 vjetë po njerë. 3 vjetë? Po. Kur nisën konfliktet e para mes jush? Ku linda fëmijën, që ku linda fëmijën e vogël në jetimor, ati në Korç, në Korç? Në shtëpin ku... Ku linda fëmijën në Korç. Aty nisi? Po. Edhe dhuna? Jo, dhuna, kërë mora djali në shtëpi, filloj të pinte, vinte i pirë në shtëpi, më kërcenonte, më shante, më godiste, i vinte i pirë, më zirte jashtë me djalin e madhe dhe të voglin. Sa ma gjinoj, unë rria rrugve me dy fëmijët, rrugve. I thoshe hape dherën ty brenda, a i thoshe rri jashtë, ngordhë me dy fëmijët jashtë, nuk të fusë brenda. Kam dherë një jashtë, sa kam vajtu në polici të Pogradecit, kam fitu gjuhë me dy fëmijët. Ke bërë denoncim? Kam bërë denancim, policia më ka dhenë, nuk mere me ty unë, një avaske tisa, burra mërë tisa letisot. Një avaske tisa.
Vesh parin tha. Pra policia po, nuk ka qenë në mbështetjen tuaj, po, po ka qenë gjithmonë para gjykonte dhe thoshte që mos na shqetësoni. Po mos na shqetëso se ne ti sa burra merr sa letha ne smerremi me psysa. Se çaj duaj policisë se sa po, burra merrni merrni ju. Edhe qatë e rëndë sot të u bët djali 5 vjeç, policia këta avas ka bërë me mua. Nuk ti e dhëmuar fizikisht nga Sokoli? Sokoli, po. Kërcënohesh dhe me jetë? Në edhe më ka goditur shumë në kokë, sa kam pastoj shumë 3 ditë nervore në kokë, kam marrë ilaçet në doktor Genti Çela, nervore. Edhe nga dhuna që ai ka ushtruar. Po, dhuna që e keni denoncuar në polici dhe asnjëherë po, policia iq e Korçës nuk e ka marrë për bazë. Hiç fare. Po në prokurori ke vajtur ne? Ka vajtur, kam bërë dhe kartë në prokurori, po? I kam treguar historinë ngjarjen e vërtetë të djalit. Që kështu pra, kështu. Pra, ke bërë denoncim në prokurorinë e Pogradecit dhe përsëri e njëjta situatë që prokurorët në Gjumë e kanë paragjykuar situatën dhe nuk të kanë dhënë mbrojtje. Jo, ma dhanë udhën mbrojtje. Udhën mbrojtje. Prap, tekstualisht dhe udhën mbrojtje, ma më fillonte me kërcënonte në telefon. Sa më thoshte do të hedhën kazan të plera, do të vras. Nuk do jetosh më në Pogradec. Dhe në vitin 2016 i vendos të largohesh. Po, nga shtëpia ku jetonit bashkë me Sokoli dhe dy fëmijët. Po, jam larg, kam ikur natën orën 2 të natës me dy fëmijët, kam ikur, kam gjetur një shtëpi me qira në Pogradec. Dhe nisi jetesën. Po, nisa jetesën me djalin e madh, djalin e vogël ma shpurin jetimore. Kush pa shpurin jetimore? Sokoli, Sokoli. Sokoli vendos që djalin që sollet ju të dy në jetë. Po, ta çovi ta dorëzonte në shtëpinë e fëmijës në Korçë. Po, e ka marrë në 2 të natës. Me çfarë vendimi? E mori në blodhë me batanie foshin. Sa ka qenë? Djali ka qenë moshën 3 vjeç në atë kohë. Ka ndenjur 2 vjet, po, ka ndenjur 2 vjet një timore. Po. Unë veja e shikoja shpeshherë në rast datë lindje i blija dhurata. Pa e kërkoje që ta merrje. Po, e kërkoja. Po. Edhe gjykata thoshte Driola nuk e mundsi ta ushqesh se ti je pa punë. Je me një fëmijë. Po, a ke një vendim gjyqësor për marrjen e këtij fëmije në këtë mënyrë arbitrare kështu të kundraligjshme? Në kartat e shtetit. Vendim gjyqësor në gjykatë. Po, i kam tërë kartat e gjykatës të Korçës, i kam djeku. Por zonja arriti ta marri djalin. Po. Çfarë ndodhi? Në muajin dhjetor të vitit kaluar, po, ti arriti ta marrësh djalin nga shtëpia e fëmijës dhe ti bashkosh të dy fëmijët bashkë. I bashkoja bashkë. Tashmë jetoni të tre bashkë. Të tre bashkë. Por je e rrezikuar. E shumë e rrezikuar se ai Sokoli vazhdon prapë të kërcënoj mua. Kur je dhunuar për herë të fundit nga Sokoli? Jam tash kur që para se të mirja djalin, para vitit në dhjetor, të vitit 1000 të vitit 2018. Po, 18-ën ka ardhur i pinë në shtëpinë time. Unë isha duke larenë në postafi çajizmë. Po. Ka ardhur më ka goditur me grush në kokë. Unë kam rënë pa dina në postafi çajizmë. Në atë moment unë kam vajtur vetë në urgjencë, spital. Po. Kisha shumë probleme nga koka. Mrajit i bravo. Kur mora atë epikrizën e po, dhe mjekimin atje. Po, doktori. Vajte përsëri në po, po vajta në më shikovi doktori, i tregova kështu kështu. Avokati ju bëni shumë pyetje, por realisht ajo nuk është e informuar mirë se çfarë rrugë ligjore mund të ndjeki. Po. Edhe nuk është e para zonjë që kemi në studio që nuk janë të mirë informuara, e vetme me dy fëmijë pa mbështetjen e askush. E tha dhe pak më parë, shkoja në polici dhe policia nuk më mbështeti. Nuk duat i bëj shumë pyetje, pasi Elda Lamia kronikën e kishte dhënë me detaje jetën e kësaj zonje dhe vërtet na dhimbse të gjithëve. Do të flasi Ana Hodaj, psikologja e emisionit, e cila ka folur gjatë me këtë zonjë edhe me dy fëmijët. Si është situata realisht, Ana? Situata, fëmijët, domethënë në interesin më të lartë fëmijëve, fëmijët janë të rrezikuar për mirëritjen, pasi nuk bën një jetë qëndrueshme, lëvizin nga një banesë në një banesë tjetër. Situata për shkak të varfërisë. Për shkak të varfërisë. Situata ekonomike në cilën ndodhet zonja, pasi ka dhe probleme të shëndetit mendor, siç sa vetë trajtohet me antidepresant, pa ka probleme të cilat ndikojnë dhe në tek fëmijët. Tjetër është që djali i madh shfaq probleme të shëndetit mendor. Edhe djali i madh. Edhe djali i madh, pra sipas zonjës nuk ma cilësoi diagnozën, nuk e dinte, nuk e mbante mendë, nuk e kishte me vete, por ka probleme në zhvillimin mendor. Tjetër, me sa unë kuptova, ka ndërhyrje institucionale nga zonjë, është për zonjën, është mbledhur dhe grupi multidisiplinar disa herë në Korçë, ka patur zonja dhe një përgjigje nga kryeministria, pasi është drejtuar dhe kryeministri disa herë, sipas grupit multidisiplinar, është drejtuar vetëm me një letër apo ka një kemi letër. Po, një zgjidhje të këtij problemi. Ka dhe letër zyrtare, ka patur ndërhyrje, po këto ndërhyrje ndoshta nuk kanë patur rezultate afatgjata, nuk dua të bëj askënd fajtor,
por mendoj që zonja ka nevojë për shkak të arsimit, për shkak situatës ku ndodhet, ka dhe një urdhër me njëherë shëmbrojtjeje, dhe si pas këti urdhër me njëherë shëmbrojtjeje, ajo ka drejtë të sistemohet në qëndrat e trajtimit viktimave të dhunës familje. Po nuk ka ndodhur ana, dhe ndodhet në këtë studio për të kërkuar ndihmë. Si unë e di që ti shpeshherë. Aty do merrte një trajtim afatgjat, pasi ka nevojë për qëllim individual, ka nevojë edhe për sensibilizim, pasi disa herë ka refuzuar dhe punën, sipas dokumentave që lexova, për shkak të shëndetit që paraqet. Ana, shpeshherë në këtë studio thoni që duhet i besojmë institucioneve, dhe unë jam pro që besojmë institucioneve. Shpeshherë më thuaj që ka disa projekte që janë akoma pilot, por ende nuk janë bërë në funksionim për të tilla histori. Projekte kanë bërë me shërbimin e kujdestarisë, por që besoj në të tilla kushte. Në të tilla kushte duhet fuqizuar zonja. Që nën ka kujdestarinë, a është aftë për të rritur këta dy fëmijë? Tani duhet bërë një vlerësim. Mendimi juaj, unë e kuptoj që duhet për mendimin tim, nëse fuqizohet dhe nëse jepet mbështetja, është aftë. Është aftë. Në regjia në moment mund të them. Nuk e di nëse ke diçka për të shtuar për historinë e zonjës, diçka tjetër çfarë do të bëjnë në të tilla kushte, ku duhet të trokasi? Ti më the ka trokitur kudo, ka marrë vetëm përgjigje, vetëm letra. Sipas përgjigjeve dhe zonja nuk është treguar shumë bashkëpunuese, pasi është kthyer disa herë me bashkëjetuesin, unë nuk kemi, domethënë sipas përgjigjeve të letrave, se siç thash dhe me zonjën nuk mbante mend shumë gjëra. Por mendoj që ka nevojë akoma për ndërhyrje institucionale dhe të bëhet prapë një plan veprimi për një zgjidhje afatgjatë për fëmijën dhe për zonjën. Pasi është viktimë e dhunës dhe fëmijët rrezikohet mirëritja për shkak situatës në cilën. Dhe është shumë e rëndë, nuk e dim nëse është një familje që kanë kaluar shumë dhe prandaj ka nevojë për ndërhyrje të menjëhershme. E kuptoj drejt, nuk e di nëse Sokoli ka kontribuar ndonjëherë në rritjen e djalit të tij, djalit të dytë. Po Sokoli kur e do, kurse do si përgjigje të fare. Biles më thot edhe këta e fundit. Gazetaria do bëjtë pa mundur në këto momente që të bjerë numrit të telefonit të Sokolit, nuk e dim, do të marim live, nuk e dim si do reagoja i, por gjithës si është akuzuar në të studio për dhunë fizike dhe shumë e rëndë, një dhunë fizike ndaj bashketuse së ti, po ndaj fëmive ka pasur dhunë? Jo, një ditë erdi. Ndaj fëmive jo. Po, erdi dhe në shpintime a i, erdi kur... Qenja 2 muaj në Atere rinqin. Kemi Ledinën, në këto momente, gazetaren Ledina Jakimi, e cila ndodhet me dy fëmijët, imazhin e tyre nuk do t'i japim dhe kjo kuptohet, sepse kemi folur dhe me psikologën Ana Hota, e cila nuk ka lejuar që imazhin e tyre të jepe, sepse janë të mitur dhe këtë gjë e kuptojmë. Mirëmbrëma Ledina. Mirëmbrëma Odeta, u ndodhem vetëm pak metra larg jush dhe këtu pranë meje kam dy fëmijët e mitur të zonjës Driola. Konkretisht kam si Dritin 10 vjeç dhe Eduardin 5 vjeç. Në fakt gjendja e tyre nuk është as pak e mirë. Doja të theksoja këtë gjë, ndërkaq doja të tregosha e sinqert, kur erdhën pranë ambienteve tona në redaksin ton, fëmijët ishin të pa ushqyer. Dhe në fakt ne bëm të pamundurën që t'u japim diçka të vogël. Ndërkaq Odeta, unë do ju bëj disa pyetje fëmijëve, si Dritit dhe Eduardit. Përshëndetje si Drit. Je një fëmijë shumë i bukur. Do doja të bëja disa pyetje. Cilat janë dëshirat e tua? Më thuaj. Ka emocione? Po, Odeta si ka shumë emocione. Unë e kuptoj që ata si Drit shkon në shkollë ti? Po. Çfarë klasë je? 4. A mëson ti? Mësoj. Po ndonjë shok të ngushtë ke ti? Kam. Si ka emrin shoku jot i ngushtë? Emri. Çfarë do doje të bëhesh kur të rritesh? Usta. Usta? Pse usta? Pse ke zgjedhur këtë? Të kalosh shtëpinë time. Të bësh shtëpinë tënde? Po ti, Eduard? Qëfar ki dëshirë të bësh kur të rritesh? Supermeni. Supermeni? Në fakt, Odeta, fëmijët kanë shumë emocione. Nuk ishin as pak në gjendje të mirë. Unë të falenderoj që ti u bëre pyetje për ëndrat dhe dëshirat për shkollën dhe për librat, pasi situata është vërtet e rëndë, këtë gjë e komentoi dhe psikologja jon Ana Hotaj. Të falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit Odeta. Ledina.
Dhe pas pak do mundsoj gazetaria në regji Inat Cekaj një lidhje telefonike me Sokolin, babain e Eduardit. Do dëgjojmë edhe reagimin e tij. Por gjithsesi avokat, kush është komenti juaj për këtë histori? Unë do të thosha që në vitin 2018 duke parë dhe hapje në masë të dhunës në familje, Kuvendi miratoi edhe disa ndryshime për ligjin për dhunën, për t'i ardhur në mbrojtje të gjithë nënave të dhunuara me numër 47, i cili ka ndryshuar edhe një pjesë të neneve të kësaj, duke i ashpërsuar të gjithë këto nene, vetëm e vetëm që gruaja të konsiderohet e barabartë me burrin dhe mos përdoret më, të parandalohet në mënyrë maksimale dhuna në familje. Për këtë ne i bëjmë thirrje her pas here dhe të gjitha organet. Po bie zilja ndërkohë e Sokolit. Nuk e dim nëse do përgjigjet Sokoli. Jemi live, jemi me ish bashkëtusën e tij Driola Kumria, e cila po e akuzon live për dhunën që ka ushtruar ndaj saj dhe vazhdon të ushtrojë dhe kërcënon nëpërmjet telefonit. Është e rëndë të kërcënosh dhe të dhunosh një femër, dhe sidomos kur është nëna e fëmijës. Ka sjellë bashkë në jetë një djalë. E pam në një lidhje direkte me gazetaren Ledina Jakimi. Ra, kjo do të thotë që dhe ai po na ndjek dhe vetë ai ka atë frikën dhe nuk do të përballet me atë veprim të kundralishëm që ka kryer vetë ndaj ishe bashortes së tij, dhe pse sot ai ka dhe një urdhër të menjëhershëm mbrojtje dhe ai duhet të qëndroj, nuk e di si i e ka ndarë gjykata çështjen e banesës të strehimit. Ka patur një shpimë qëra. Sepse ai duhet nuk duhet të qëndroj fare në banesën tuaj. Ku jeton Sokoli aktualisht? Ke informacion? Sokoli jeton në Zagorçan, në fakt. Ka shpinë e gruas së parë. E gruas së parë. Ka tre fëmijë me gruan e parë. Nuk ka rëndësi, nuk na duhet ajo pjesë. Jo, flasim. Jo, mua duhet vetëm pjesa me ju, që do të thotë. E ka njohur atësinë e djalit? Po e ka njohur, se ai nuk e mohon fëmijën. Po? Po vetëm nuk i përgjigjet, nuk i sjell, më kërcënon telefon, më dërgon fëmijë që të më rrai në rrugë, të dy fëmijë të tij, fëmijët e gruas parë, gruas fare. E dërgon çupën, djalin, ka një djalë këtu në Tiranë. Sa larg jetoni nga njëri tjetri? Ai jeton në Zagorçan, fakt. Ndërsa ju në Pogradec rrinë. Brenda në qytet, jetoni me qira. Lagja 4, Gorricri me qira. E kuptoj. Unë sot jam, nëse nuk jam, unë kam nxorë jashtë donjë. Thotë, të dalësh nga banesa Driola, thotë se unë. Po për këtë duhet i kërkoni ndihmë. Do të ofruan një punë, pse nuk e ke pranuar? Po, nuk i kam afruar punën se nuk e kam patur djalin e madh të qejtë, se kam patur smur atëherë djalin e madh. Po djali shkon në shkollë, jo, të është dhënë një mundësi. Është dhënë fakt, po. Ndërkohë gazetaria tenton dhe i bie telefonit të Sokolit, por ai nuk përgjigjet. Zyra e punës. U i bëj thirrje Sokolit, dhe një herë mbi emrin Sokolit të lutem. Sokol Çela ka. Çela. I bëj thirrje këtij zotërie Sokol Çela, nëse duke na ndjekur në këto momente, është i lutur të hapi telefonin, të përgjigjet, pasi po akuzohet live në studion e emisionit Pa Gjurmë këtu në Report TV nga ish bashkëtuesja e tij për dhunë fizike. Dhe është shumë e rëndë, ai vazhdon ta kërcënoj me jetë. Kështu që duam të dëgjojmë dhe zërin e tij, të dëgjojmë dhe qëndrimin që ai ka. E ti dhe arsyen përse a i përdor të dhunë. Pse vazhdo të dhunoj, kur ata nuk bashketojnë më. Por dua sërish të flasë me psikologen, Anën. Ana, nuk dua ta paragjykoj zonjën që kam në studio, por nuk i dha mundësi vetes kur u njoh me Sokolin, shumë pak kohë. Në momentin që mori vesh që i vdiq bashkëshorti i parë, për një herë u martua. Dhe gaboi. Unë mendoj që nuk mund ta diskutoj dot të temë, duhet marr parasysh rrethanat, situata, një gjendja emocionale në atë çast nuk mund ta paragjykojmë. Për këtë rast absolutisht as nuk dua ta paragjykoj. Nuk mund ta bëjmë diet fajtore për zgjedhjet që ka bërë. Por nuk e meriton atë barr për atë vendim që ka marr. Mendoj që okay, duhet të ishte mirë menduar gjërat që mos i kishin arritur deri në këtë gjendje. Por si që thash, asnjëherë nuk duhet i fajsojmë viktimat, pasi kushdo që na ndjek mund të nguroj që të bëj një denoncim, mund të nguroj që të tregoj historinë e saj. Po kur një babaja merr nënës me forcë djalin dhe e dorëzon në shtëpinë e fëmijës, nuk e kuptoj. Asun, si mundet shtëpia e fëmijës të marri këtë fëmijë? Ta pranoj. Të fëmijë pa dokumenta. Duhet ta shohim situatën siç ka qenë. Me arsa lexova unë në dokumenta. Po? E ka marrë fëmijën sepse ka sipas duke bashkëpunuar me një MF në Korçës,
Po? Ka arë një punojse sociale tek shtëpia Marsa lexova dokumente dhe ka arrit në përfundimin që nuk ishin kushtet e favorshme për fëmijën dhe kanë pranuar ta merrnin. Më pas kur ka pranuar përsëri, kur ka kërkuar përsëri që ta tërhiqte fëmijën, është bërë një monitorim 2 mujor për të parë nëse ishte e përshtatshme rimarrja e fëmijëve dhe fëmijës dhe më pas ja kanë dhënë. Po si kanë vlerësuar kur ajo thotë jetoi në varfëri? Po, kjo 43 vjeçare tani duke patur parasysh kapacitetet ekonomike, sociale të vendit dhe duke patur parasysh që interesi më i lartë i fëmijës është të qëndrojë me nënën dhe fëmia ka një lidhje shumë të mirë me nënën e ka kërkuar vazhdimisht, është vlerësuar që të qëndronte me nënën. Pastaj pasojat janë ato që po i dëgjojmë në këtë studio, Ana. Avokat, ke diçka për të shtuar për këtë histori? Nëse do të përgatitej njëherë psikologjikisht ai fëmijë për të marrë dhe për të çuar në këtë shtëpi të kujdestarisë atje për t'u hequr nga nëna, ishte një problem tjetër. Mënyra se si është marrë ky fëmijë, si është trajtuar ky fëmijë, është trajtuar si një plaçk, duke ia marrë nënës pa e përgatitur njëherë moralisht dhe psikologjikisht këtë nën që këtë fëmijë. Por ajo arriti ta rimerrte sërisht dhe ka bashkuar me djalin tjetër dhe kjo është gjë më e mirë që dy vëllezërit janë bashkë. Kjo është mrekullia. Ka patur dhe kontakt vazhdueshëm, nuk është bërë shkëputja. E tregon në studio. Ka takuar çdo javë, prandaj dhe ka nuk është bërë shkëputje më njëhershme me fëmijën, kështu që është përgatitur gjithkohës që ajo ta rimerrte. Pra, jo, ne flasim në momentin e parë, në momentin e marrjes, jo të rimarrjes. Ne flasim në momentin kur e mori kjo shoqat ose kjo qendër. Kur babai mori fëmijën dhe dorëzoi. Dhe dorëzoi atje. Në shtëpinë e fëmijës, vetëm për momentin e parë. Me çfarë të drejtash? E mori këtë fëmijë dhe e çoi atje, pa një raport, pa një qendrim. Dhe pa u përgatitur nëna, sepse nëna është ajo që ndjen më tepër fëmijën. Nuk mundet babai ta marrë fëmijën në mënyrë të dhunshme ta çojë në një qendër pa miratimin e të dyve bashkë, pra të nënës, të bashortes edhe të vetër. Megjithatë, jemi në një moment tashi që të dy fëmijët i kanë nëna. Dhe është moment kritik, sepse mund të ripërsëritet historia që kjo nën të dorëzohet dhe të dy fëmijët i dorëzojnë sërish në institucion. Mirë, është tjetër gjë, jo, ne themi që kjo nën duhet mbështetur nga bashkia apo Gradecit për të marrë një punë, për të ndryshuar sado pak gjendjen ekonomike dhe financiare të saj. Dhe pasaj janë edhe disa shoqata që mund të ndihmojnë të dy fëmijët, qoftë me anë ekonomike, duke i dhënë plaçka ose libra me qëllim, dhe për t'i marrë pasaj për riedukim, për edukimin e tyre, jo më falë për të shpreh, për edukimin e tyre. E kuptova, për edukimin e tyre. Driola, me çfarë u sheheni, çfarë të ardhura shkeni? Në fakt, unë dhe tashi kam këtë të ardhurat. Në 100.000 lekshën e djalit të kembit, që marë. Kisha një janar 60.000 leka që mi të shteti, 30.000 lekë për kraje, 30.000 lekë u dhëmbrojësin. Edhe arriti për krajen ma preven të ashtë në shkurt, me dhanë 12.000 lekë për kraje, 30.000 lekë u dhëmbrojës. Ma previ po gradeci, 30.000 lekë që në pra me 122.000 lekë? Po, me 122.000. Jeton? Po, jeton, me dy fëmijët. Dhe janë fëqinjët ata që të ndimojnë? Më kanë ndimuar dhe komëshit, më kanë ndimuar. Në një anë kam punuar dhe vetë, kam larë papeta në burimi, kam dzirë 5 leka për fëmijtë, me mundësin tim që kam patur, nuk i kam lënë pa bukë, kam kërkuar dhe ndim në shkollet djallit në jushim, në i gjemë, e më kanë dhenë, esë më kanë dhenë, biles i kam vajtëri kam thënë për i shërup djallit, edhe më kanë thënë e punoj se shkollet smaron të anë, apo pëse farmacia mund t'ja pun t'ju i laset e djallit ta. Është e rëndë situata, mos ketë shumë rëndë, sa dhe edhe në zyrë. Para për të blerë një shurup kur djali i saj ka temperaturë. Në zyrë të shtetit, të flas hapur zot i avokat, në zyrë të shtetit ku shkoj më kërcënojnë. Më kërcënojnë rënd, më thonë Driola do ish në burg polici. Burg po ma bën kokën, daulle. Unë s'kam bër vrasje, i kam thënë se. Qartë. E kuptoj Driola. Se më drejtojnë burgun mua grua 43 vjeçë, pse s'mjep shteti bashkisë po gradicit një shtëpi, një dhomë të fut kokën me dy fëmijë. Dhe pse duhet të jetoj kjo zonjë me dy fëmijët e saj në këto kushte? Driola, ke ardhur në këtë studio? Ky është sektori që ka bashkia që duhet absolutisht dhe ne do mundohemi të lidhemi me këto institucione. Kam bërë kërkesë për një shtrehim në Pogradec. Të më futi sa aty ku flej unë, flej edhe Mint i themin nga zona, më çup nga Gramshi. Edhe Mint kalojnë për fëmijët. Mi kam thënë një dhomë të më jepni të fut kokën me fëmijët, po jo tri rrugëve. Qartë.
me dy fëmi të rrugve, po pak të nëm një dhomë, a se buks po mi apin ushqime, po më gjenjene, a do t'i apim sot, do t'i apim nesë, më thanë për para viti tri, do t'i apim bashkia ca ushqime, nuk më dhanë, as një gjë. Kam vajtë në sështata, më kam dhe një kupon në zonjë shpis, kam marrë një bidon vaj, një melin, e kam festuar vitin e ri me fëmit. Se mos të mip testo tira që filla një ushqi për fëmit. Nuk je vetme, realisht. E kuptoj. Kam bërë kërkesë shumë, zoti avokat, edhe nuk ka ndedhur krah shteti për mua. Korça më ka përzënë ilir zgura nga Korça. Po Gradecë më përzënë Driola, në kërcënojnë. Driola, ne do bëjmë të pa mundurën të ndimojmë. Nuk e di as vetë. Edhe ne do mundohemi të trokasim në këto dyer dhe të ndimojmë. Nuk e di realisht, të tregojmë sinqert, a do arrim do t'i japim një zgjidhje historisë tuaj. Pasi jemi vetëm thjesht gazetar, mundohemi t'i bëjmë publike këtë histori, t'i denoncojmë. Më shaj. Dhe është shumë rënd, po më shaj, nuk e di se si kam bërë gjë. Qetoni. Rije qetoni. Nuk kam bërë gjë, po më shumë rënd, realisht Ana. Kanë ardhur të dy fëmijët me këtë nënë në studio, ka qenë stafi, ai që është kujdesur për rrobat e tyre, për ushqimet, është prenotuar hoteli ku ajo të qëndroi sot në Tiranë dhe më pas do nisë drejt Shkodrës. Do mundohemi dhe ne me ato kursimet që kemi aty në Arkë, në zyrën tonë që japim shpeshherë për këta njerëz në nevojë, por nuk është zgjidhje, themi shpeshherë, duhet të jenë institucionet ato që duhet të reagojnë. Duhet të jetë dhe duhet marrë edhe nisëm vetë individuale zonja të dalin nga gjendja që është. Për momentin e kuptoj që është ngarkuar emocional. Ajo kurohet realisht, ju i lexuat mirë. Po, e lexova dokumenta. Shpresoj që me ndërhyrjen e durë dhe me ndihmën e durë të rregullohet situata. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Koment juaj, avokat, përpara se t'ju them natën e mirë. Unë do të thosha që organeve të bashkisë atje, të shtetit, organeve vendore atje, duhet urgjentisht, ne do t'i drejtojmë që nëse organeve të njësisë vendore atje, për të trajtuar qopës si të pastre dhe qopës si të papun të zonjë, me qëllim që të marri detyrimin e ligjor si e papun, dhe si e pastre pasaj të trajtohet për t'i dhënë një banesë sepse ka 2 fëmijë të vegjël. Ne do t'a bëjmë probleme dhe të këto organizatat jo qeveritare që janë për trajtimin e fëmijëve, që të shikojmë se çfarë mundet të t'japin dhe ato një mbështetje. Falenderoj, avokat. Driola, ke një mesazh, ku ti drejtohesh në mbrëmje sotme? Një apel. U t'i drejtojmë, njerëzit t'i drejtojmë. Vetëm organeve të shtetit. Të shtetit, që ata të më ndihmojnë, se njëri tjetër s'më ndihmon njëri. Unë kam bërë shumë kërkesa, shumë para. Kam dërguar letra dhe... Por babaj të fëmijës, Sokolit. Edhe babaj të fëmijës, po... Sokolit, duke di qka ti thuash nga kjo studio, i cili të dhunon, të vazhdon të kërcenon telefon. Po qa ti them Sokolit, Sokolit unë i kam thënë dhe në telefon. Ajde ndihmoj fëmijën, o jepi bukë. Ti e more nga jetimori, a ti përgjigju, thot, unë nuk e ndimoj fëmisot. Po mus... Unë shpresoj që kjo zotri të reflektoj, është shumë e rëndë. Nga shumë gjë, kërë që... Nga shpja e fëmis, ju kujdesoni. Bashkëtovi me mua, bëri një fëmi, edhe mos t'i si dhe një pak buk fëmis. Edhe ju braktisi. Po edhe më braktisi, ku thë zonja, natër njash më kanë zirë me dy fëmit, kanë ardhë djali më kanë zirë jash, djali i Sokolit, i madhe i Fredi i quet. Driola, e dëgjua dhe avokatin. Është gjerën për mua, zoti avokat, po unë po ta them hapur, pra ne kam ardhë në kemision, që aji t'japi tekstualisht përgjigjen e djalit. Absolutisht, i takon. I takon, se unë... Pa atë duhet a marri vetëm me vendim gjyësor. Është e vërtet, një vendim gjyësor mund të vendosi detyrimin ushqimor. Detyrimin ushqimor duhet të avet një proces gjyësor. Një proces gjyësor. Vetëm që të marri detyrimin ushqimor. Në unë vetëm kupin vjen e unë, se kur është estu nuk vjen. Driola, ne do mundohemi të ndihmojmë. Nuk ta premtoj live, por do bëjmë gjithçka për të ndihmuar. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Kemi ardhur në fund të dashurish. Do takohemi bashkë nesër. Nesër mos haroni. Jemi ora 19 live këtu në Pagjurmë në Report TV. Deri atëherë natën e mirë.